Asi nuk e kam një grusht të fort. Ti bi mu në zemër malit që zbazan. Ta di edhe aji gjdo me thënë të jesh i dobet. Jabes po shkojnë. Jabes. Ta prove këtë jetë. Prit. Dua dhonë të thëmë mirë e shkurt disa të vërteta. Jo me krenari, as duke u drojtur. Por ashtu si që duhet kundrejt një vllau. Se njeri që është i mirë, ka turp gjithmonë. Skuqet zakonisht. Qysh njerë, skuqet surë, bo. Më thuaj të lutëm. Kosh? Që është këtë tërbim, ha? Qërë, falë. Se mi ke sytë mu si gjakë të kuqë. Pse ke gri? Qa nevoje ke? Na shtë atë modhen. A mos kësh të marrë në shmullë ndëruar? Unë nga në ime s'kam si të tajak. Po shfarë. Po ti ndore pate. Për të helë shumë e drejtë që krita. Drejtë që krita. Mos duhet për fajtë që ke bërë ti të denom unë? Je valojtë kë bërë zemë. Se në shumë e pak arë zotën. Shë, Bajram. Bajram, bima të krytë. Jo, je mirë. Po pa sa zotit po me gocët, joli, pa i këtë që shtu kohë. Me ka përfuel t'joli jam, a je mirë? Mirë, bejam benon, po mirë, po qka hitë bre, ma prish tripin brenon. Qesh, ja ti na prishe tripin se na ndhëm tëni na orë një krydo procedura. Që ndhëm të një hina ke prish tripin. Në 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 kështë dhe një kur bat ma ushtu. Jo, joli jam, e qa kja jo. Qa kërë, qa bëjë që do ljam? Qa bëjë të bo? Ty u shtru për e non jam, ty u shtru për akëtëri më shku në shkollë takëtëri më bati. E qa kje të bo? Artist! Artist! Si sultan një seriali e këta? Jo brenon qfar seriali, po ku ditë ti, po qfar seriali, jo brenon jo serial. Artist brenon më shku në shkollë, artist. Mu bo artisti i teatrit. Artisti i teatrit, o të dhe fënta. Ha! A do me njerë po ka Allah? Pra, me të ala! Që ta si që një qytë që dhe me shkullë teatrit me shkullë të karabë. Po me do pa teatri, 40 morë nuk të jesë. Pik me vaj kvaj gore. Ti për bosh artist. Nuk e krinë shkullën frizer me paspore ka dy ditë për ditë. Le brenon, le s'ta prish një tripin, ko dy ti, po qka merë vesh ti qka aktrimi, ko dy ti qka... Nalvishtak, cilla qfar shkulle kë ka kje aktrimit, kë shem susa tu fëll? Qit profesioraj pash i janë atu? Fëll! Oj non, po ku merë vesh me ti qka në shkolle aktrimit, po ka shkolle të aktrimit, ka nuk kam susa, po ka profesora. Qit janë që ta profesora të valjen? Po është Enver Petrov, si Luan, jo, atje, po ku i dy ti, po ku merë vesh... Jo, ka dhe Faruk Begulli, ma hek këta... Faruk Begulli, Adurahman Shalin e, Esref Begullin e... Kukë... Je po, në una jote me Esref Begullin, Faruk Begulli ka pi kofet e tatri, zdo më gjesht! Pa shazot! Zdo më gjesht, ti që se kon, asë i lem nuk e kon! Edhe plus nuk e din se në Livodhe, me tomen dheve këm pi kofet! Me Dreseferin! Po, me Dreseferin! Me... Hasan Prishtinën, me Izbaletinën, ka profesorat tjerë. Këtë janë me lene Baramcorit, qka tjetër këtë, Gjoljem? Ti s'pi njëfshe, hasat në në dhe. E në Gjoljem, që është të dëmë thonë, veç pak, ti ka këtë dëmë thonë dekën e aktrimi dramaturgia, për? Po, është dramatika. A, është dramatika, për? Po, është të në levizës kënike. Po, dhe, aktrim... Okej, hajde, Gjoljem, urna, të shkë Orne. Djali jem, që ato se kjetë e bërë fillim paraneve që ato që bërë paraneve. Hajde, që to është fillim, ne? Shuj! Shuj, që të cive shprak! Që të cive, që të cive, urna! Miza do të mëni. Prit! Ka dole, nalë! Ku përshka prit? Ku e vetë besimi? Ku e koncentrimi? Ku e diksioni? Ku e qaj që përret? Hajt, ku? Ku të thush, prit! Do të me prit? Amnive? Prit! A përshe që dikush për mpret dhe më thonë se përdo qash besim që ti përshe dikën. Qka kja je? Pilet. Qka pilet? Leta qysh dhe me prit për e thonë. Pret. Qysh? Hajk. Hajk. Për dhe me njëll me porad. Hajk, jali e. Pret. Hajo, nëre që koncentrimin. Nëre që... Që ko piden. Nëre që koncentrimin. Kër të koncentruash, i mshel syt. A koncentruve për? I qel syt. Bume në bërmerati ma nuk nin. Shkuj me dhe një herë. Hajde. Prit! S'kem vakt me prit, hajde ma! Dua dhënë të thëmë mire shkur disa të vërtit. Nalio, ja shëfi! Nalio, a këni kuptu që ka thonë?
Jo, ku e diksionit jo lan, ku e diafroma me përdor me par, ku është? Çka ke duat të sapat të kërlo për çfarë? Ti më ti shkon frymoria artistik me diafroma ku kupi ti më ti ke zënë? A di çka kanë ajo në trymë? Çka? Difin. Shafi. Ka dive çka? Jolia, na më shëgut. Si pas metodologjisë tonë. Po. Je kanë shumë nalt. Nalt. Shumë në nalt. Naltja, duhesh me shku më poshtë. Ose në gedur. Gjedur, gjedur. Po ti shkon gjedurin e ti? Jolien, kjo ma mirë për vetën tuaj, është mirë edhe për barkun, është ma mirë të themi për shtomakin. Jolien, a i ke do që të sa në bluqe? Ku për di më nënë që ka në bluqe ti? Që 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 shpëtim kërkina marua në shpi me qërpis këtë bluqe se në konë kërgjë? Ti për ka zemi për bluqe. Hajde. Hajde, a i ke do në bluqe, në pejsa, dhe përdo në taman me thonë ku të fushë. Për di më ti shkon bluqe i pasajë e jo, si ti në gjiki. Unë e di edhe shkon. Pa mos mi pa ditën e bluqe që kima kish lidhë jetën, bre. Ha, ha. Shafi. Sorry, kam rroz bllaktir i nitave. Le këto se djalë janë këtu. Atë dorëm ato zgjonin e dy. Jalem. Hajde djalë. Hajde për përdorni ni prov pak më lehtë. Unë jam çitën. Hajde tash, na ktrim. Kjo është na lehtë për ty për më mësue ç'është emocioni, ç'ish përcillet emocioni për një emisioni tjetër. Ka koncentrimin sa ne. Ç'ish vrohet amerikani, gjermani, italiani dhe turku. Shqiptarët jo se turk janë ata. Ja, çfarë ton? Haj bron, unë jam amerikani bron. Del sa le. Hajde. Bron. Ç'ish bën me vron nonën tëm pa jetën ndërmjet. Po vesh thon mos e se vronën. Vesh pa thon prum, ç'te vronën nonën. Amerikani jam, amerikani. Hajde amerikani. Ja, s'moj me vroj nonën, ja... O djali jam, thonë mu se jo se vroj, për e paljoj! Po duaj? Po ti, e vromo! Nuk jetë vroj nonën tonë, je, logaritën i Amerikone, ta ka hongër pasunin, ta ka bo foqën e zinë, qa to për vroj? Hajde, vroj, dhe me, kinëshe! Ikë manina, ishka manina, ishka manina! Kinëshe, kinëshe! Qashtë, vroje! Oh my god! Oh! My mother is dead, no! It's problem, mothers? Yes? Oh, fucking... Bravo! Bravo! Bravo, Gjolia! Bravo! Bravo, Gjolia! Bravo! Apa, vroje Gjermonken, Gjermonken, edhe Gjermonken ka prish letra, Gjermonka. Hajt! Ti ka prish letra, ta ka nëzi jetën, ta ka mytë naunën, ta ka shi shpi që ki atin në bërë, në fërkëcuvë, në të mëri moski më nështë të hi, ta ka në rasa dhe bullën në vizë, ta ka shkel vizën në komë, nuk më nështë të dollë da nenaj, jëmë katastrofë, vroje. Hajde, vroje Gjermonen. Nein, bitte, ah! Oh, meine Mutter! Was ist passiert, sagt die Schindel der Hangsmutter? Nein, nichts passieren! Hat es doch hier! Und mir? Er freut es! Kein Germanke! Hat es doch! Bro, je Italionken! Er Italionken, je! Pa! Italionka hat Karaisis ka Burr! Te ke po me burin e vjetë, di metra dhe zatë, kër e kësi pejpune i lëft me dhe kastraveta, të hypë kati funit i shtote, ke ndrydh pullën, kër ka dollë dhe zoko, kështë, që ato kime vërë? Hajde se shkova ka me të vërë, hajde! Me pushk italion! Eshtë pas për të gëtë, italionin është e vërë! Italionin, shëngjore dhe pite, hajde! Me pushk italion ka me vërë! Pa! Oh, mamma mia! Bëna sera, ka në më staja! Oh, më në mamma, tu të beno, deko! Oh, jo dhe pako! Oh, oh! Mira! Hajde, djodion! Vaj, italion! Bravo, djodion! Mira! Hajde, djodion! Ta si me vërë! Turken ti ke menu që që ke shpirë se mirë. Ajo është kësisht atë tërerererere. Tërerere, kësi që kësena përën. Qashit kanari. Ty atë a familja sa dënë, ti e dashurue, ta kallë dhe jetën. Ja, ja, hajde. Hajde vloje Turken, Gjolem. Hajde Turken. Shkojmë Turken. Lëshaj mos të eqen. Vesh pak, Gjolem. Hajde, ashtret, vesh pak muzikë që mi dhonë emocion për me vronë. Emocion pak, tret me vronë. Murat! Anne! Murat! Abi! Anne! Murat! Anne! Murat! Anne! Murat! Anne! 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 Anne!
El Habib, shta pruni zoti në karri kryetarit më ullë. Ani thëshin, qore më ullë, me hinë në komunë kryetarit të anjeci me hinë bibliotekë komtare. Qka s'po gjoj ke njej, që sa librat, sa shkresat, qka vendimet, ama, vish ka pu që se s'pat ka kryetari komunës. Kështë që ka bon, ani thëshin e kanë zërë, po që fa zërëmër, kryetari komunës bote ka, që këno që të do me në shkremi kënë këjtë fundë. Me hi felota, shiti, ujësielë që si pas njënit 5, paragrafi 19. Ujësielë që në komunën tonë ka shpallë të ndërë që të arritë marveshja në mes të dy paleve. Kjo marveshje është përfitim i qytetarit. Shiti, në pikë të parë edhe me leje në kryetarit, punimet fillojnë me njëherë pas në nënshkrimit. A i se pas ka nënshkru, po tybe pat janë nënshkru, nëse le. Urinë e kryetarë për hajtë kofti, shala në shkon mirë e mbarë. Edhe një. Shurë farë të ndiri. 14 milion. Hynë! Hynë! Luja, Habib, luja! Në kërri kryetarit pa luveni, a? Edhe hytë për të njënë. Po ku me njëse mu ka shordhu pipi e kryetarë. A po, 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 mas jenë kam, shko ble ma i borek me mish, mërë më spritafsh. Habib! Kryetarën të farë, vish borek me mish, jo dhe jo gurë të me përti, që si sojmë, mës ma i gore. Habib! Se nuk i fajti, nuk i fajti. Se unë kitë Habibin në punë e mora, edhe prej skamjes unë ty të nëzora, por këj Habibi shumë i pa edukum, për dënë trunin me mashkun, Habib! Jashtë! Në shpallë, jashtë, pa që shme shku pa viz, jashtë më të fejnë, fillë, këtë... Jashtë, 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 jashtë! Kërkur s'po ma qëllë dirën, kërëtorë? A, me dollë, pak! Oh, këtë në... Këtë në të dirën, në kapëllavit, në kalon... O, ku për mu që... O, zë që ka jem të hjek me këtë Habibën... O, ku po... Që shu bon në budon e pranova? Shka u bon e kryetarë? Habib, qka... Ako në e pale, a unë e kushan e këtë? Gjys pale janë kryetarë. Që shbe Habib gjys pale, ku ke po gjys pale? Kryetarë, këta të rritnit janë pale. Po? E këta fëmija janë gjys pale. E do fëmija janë të të pritë. Po a? Po a mu i mi prunë? I futë më brenda. A mi palu, a mos mi palu? Po, palu, dy pol, dy gjithë pol, a banë një pol, që të brena, Habib! Dy gjithë pol, a mi bo një pol, për një pol e dy pol. O, Habib, mos, o, mos diskoteshem, havre! Kusho? Jo, mare, dikush, du ma që dirë më këni. A me shkua nëjë? Posh! So pol, gjithë pol, a? O, Habib! Kryp biber, a mi qitë? Hajde, pol! Hajde, hirë zhuk jam, të kërtu, a, qashta! Kryetar që gjithë pol, a? Përshëndetje. Kretora e mirë. Mirë fëndit. Qa ti puta për një në qakonë e qakonë e qana. Urnani, ulluni. Ku më ullë e kretora e qakove si ja? Se qaku? Jo, bro. A, mi ka rri ke pas ke kretor. Ja pas ke kojt në më kërë. Habib, mi ka rri këpik. A të një njërë të rri komë së ma. A të komë zonë ka rri ka shumë me gjonë që këtë. A i këto që a ki puta për një nërë. A në fa gjeni me kokë kretor, ha? Ndash me ngullë, këto vishë këtë jakështu. A, jo që a përna një komunë, që ashtë të pa ula, ona, që ashtë të pa ula. Kretor, mirë si këna gjithë, pari dhe në qëmë. Hajdu, nënim, që ka si e le mira. A mi o qitë kafe për karantë ju delbisht i këtyne. O, kretor, në falë të pa. Hajdu, një dhja. Bala, pala, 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 kretor, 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 që ke birë jo që përri kështë të palepke. Ha? Palepke, kretor. Palepke, pak për mirë. A përri, që ke habem, a që patame. Urnani, përshka këtë marë? Kretor, unë jam lautërimi që kërë shoku jam ingusht e rosin, a konë matë gjonë si shok, për nashku të rëbaqep që në kanë gushtu, e? Pa? A ta që ka të gushtu. Unë e këmorë bashkë me kishë kodhën mi gjeni së ta nëfës, mu anë kue për një asimtartë matematikës. Se qka ka e është në tari matematikës, së shmira? Ja, mirë, ja, ma qa, ma bjef, ka gadoni, së mirën, vesh për hangi, mirë është, është i furtë, është këtë është një të behongre, kryetore ka. He? Ja, kojti në në kishë kohës lishë e e rosi. Pa, ja ka rosë lishë dhe prasëreshës muzikës. Kryetore, kryetore, ku në përna që një ka rosë, më t'i është? A t'ja hape, njështë bese për t'a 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 t'a
E, kam thonë. Po shumë kryetari mund pala, faldeshëm. Ara, ara, unë e morë me që të shokun ta, me rogjen, e pa? Mirë, dhe gjatë, unë nuk besaj që ka faj arsimon matematikës, garantë që nuk e njeni matematikë dhe për këta shpjë e ka që njeni. Nalë arsim tonë ku me njohë matematikë në Kosovë, që për shamë, se të na kur dy zbojnë kota. Këtë ja ka që e tjezë e rjetë e 50 euro, ati për të folë, na, që që ka në shkëllë, ta një djoli tjezë është, dhe ja ka prutë të shpja, ja ka hongë 20 euro. Ku me njohë matematikë të baj? Vaç valesh ditën e ev halal të kot. Pastaj na bëku sa çikë. Doktor, a ki 2 ka 5 për? Oh, bim, oh, bim, oh, te, te, te. Oh, ti son. Oh, ti son të pet, pun. Sim falte, ti. Pastaj bla rrokën shoku. Oh, bim, kemi tani. Kretor, ju që shto nuk keni të rezin dorë heqë, ashtu për që ata japni të ndera të palidhja, për të një në qëfane. Hajt, ana, ana kretor, për e jela për që të profesion matematikës, se pia ros një isha keq kodhës, edhe për shama kretor, ma mirë e rrët të ti, je i por i venit, më shte bëj kretor me zhe puna me rri. Ja une, pa që kë? Maj rëzekshëm, qëra, maj rëzekshëm që kë, a keni problemi në Turkija, Kazakistan? Po? Që kë ka bo, kej. Në me? Pa, që kë. Wow. A keni problemi në Amerikanë, atër Amerikoni Kina? Po? Që kë, që kë? Që kë? Pa, këti i kretorit Fronzë që ja rosisht blok. Që kë ka rosisht blok? Ja, këve që ka këqyrë. Aha, këve. Je to vaga varie, no como era, era para calzai, che che anzi. A mi dore di un cinte, a ti dai che posso dore di un cinte, a gaden, a kaklua, kombo, che konga kaklua. Ja, e që më knaj, te kur dit ma të mirë s'ku posa, që ma ne që ditë në taba. Habib! Habib! Kusha? Ha kretorë. Ha, ha kretorën e jela, ma mbjotë. Se me dit, se me dit i kushtetra. Hajde shkull, është mirë. Po gjëmë të cilë, ma hirë, hajde një. Ashtë mirë mironë masë shumë. Po, e që këtë. Ba, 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 Pa, ma na mirë të kretor! Kjurë në të ljashtë të qane! Pa, pa kretor! Nuk si fjallurin pak e redukat, të të nëzyre të kretor! Fjallurin në gjurë... Një kifaj, vërtet s'kifaj! Se dhe vetë më gjithë që tu që... Po, ati ndohet! Që fjallur për fundi krej, pra në qane! Ara politikon në arsimtore krej, për shumë krej, se ki zhugë në gdimu që në nëjsa! Dhe gjati, ti zëti... Këtë punë në arsimtore, bësani, viju në shkolle, regulej, këtë punë, nuk është... Që, aje kështë njëri mirë, vjetë para me ndokë në torë, vjetë të patek me arroz vishë dy gjithë. Vesh dy gjithë, në gravotë këtë, onë e pëtu da kështë torë më të kotë bomë, aj. Më të kotë bomë, e? A, shumë knoqe! Ka ki kërëtorë? O kërëtorë, a jeni në teatrë se po kesh një e qka drejqë ki? A, hapim! A jenë të otër, a ku jeni se për kjeshti? A, jama, ma mi do... Në kash mi njërë në kondirë, a jenë mirë pëtëve. Habib, meri këta dhe mi me shku të të luki. Po? Po, mi rozë bukë, mi kjo se më pajtë. Ja, nuk mundë se da i në ndije. A, da i në ndije, ti da i në ndije. Da i në ndije. Shumë knasht. Hajt, shkëni me Habibin Hanipo, hajt. Kretor? Shumë knasht. Kretor, nuk mëne me ungëll pak me përna kore, veç hajt e dilë dinë shkolla, prim. Kur dit, ma të mirë se sësë ku po dalë, më stanin, falder shumë makinin. Ushola në delin dhem. Ushola në delin dhem. Ushola në delin dhem. Ushola në delin dhem. Më falë për incidentin, për me gjitha ta kalej. Hajt se puna me porë. Kretor, ta keme rejse, ta unë Kur ditë ma të mirë, halo, që qësa jam kretarë s'ku poha. E qëfar ditë atë? Nuk di qëfar ditë e knoqë jam, abu, ma ka lejtë. Qëfar poha, qëka e këta, qëka defen? I shoha nuk del voja, dhe gjithë kitë kishë dhe që ku mbo. Që shë në shkujtë mëre? Tri pas ka. Ku? Tri pas ka. Ku? Ku? Ha, kretarë? Ku? Ku? Qëka po? Hapit! Qëka po mërë kretarë? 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 Qëka po mërë kretarë?
poshtë bjavo, asoj kompanis tjetër, ti kërë në shkove këtë tjetërin! Kështë duhet me në shkruar kretorit? Do të me të fua, hape, me të fua, me të... A do në manë zërë në shkrimi t'i goja? Kumë hupe një qini mi euro, kuku për mu, a kuku për mu, a habib em një të harrëm, habib!